أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Një ditë po më tregon një njeri i besueshëm për një person tjetër i cili të cilin ai edhe njeh, edhe ka qenë një prej pasanikëve të mëdhaj të qytetit tonë. Thot për ta se atë shumë që ka pas pare, sa me mirësit që ka dhonë Allahu Xheleshanuhu, ju rrit atë të e përmendja sa kur donte me tregu se ka pare, thoshte, a ekziston 50 euro që ja, a ka pare me një letër që janë 50 euro, ja, unë e spedikna. Une veç 200 e përpjet ose 100 e përpjet, nuk njef pare ma të vogël. Gjithashtu, thotë, kur takoj me ndonjë fukara, nuk ja ozgjat të dorën, me jo kap dorën. Njerë, ma më prej në nëqmimit për ta, apo ndaj tyre. Njerë, thotë, u taku me një fukara, edhe nuk ja zgjat i dorën, a i shkreti ja zgjat i dorën i pari, kë nuk ja zgjat i dorën, i tha, largoj e dorën se e ki pala. Thotë, ku ki pari ti me ble detergent, me ble sapun, me ble miska, me ble, dhe më thonë, detergent e ndryshme për me ila durët. Thotë, kë fukaraja, njerë i menqër, i tha, hajt, hajt, filan. Tu ka rritë menja, po ka marrë dita që edhe pime e ki me lyp pare bërqë. Edhe si që thotë populli hake hyqmet, Allahu Xheleshanuhu ja merë pasonin edhe e bjen në një situatë palakmushme, sa sëda i person që thash edhe njef edhe më kara me u shërby prej ti, punën kamarjer. Shkon dhe më thonë, punën kamarjer edhe i lutë të tjertë edhe ju rinë të tjerve në kam për me ju shërby duke e thonë, urnani zotni qka dëshiran me porosit, ose kur t'ja merë pagesën faleminderit, ose të boft mirë e fjallë të ngjashme, dhe më thonë, sa tasha i person që nuk ja ka zgat dikur dorë në i fugara, shkon edhe pin kafe të ky, e ky duhet me shërby, edhe me ja marë paret 50 centshin, edhe me i thonë faleminderës, edhe dhe më thonë tash e njef 50 centshin, e njef 20 cent, 30, 1 euro, e kështu më radhë, ku deri dje nuk i ka njoft, nuk i ka njoft, 50 eurot si pas ti, normal, aji, nuk o që si ka njoft, po ka dash me të regu se më më përmu jenë asë gjonë 50 euro. Cili është mesajji i këti të regimi, mesajji është që Allahu Xheleshanuhu të mirët që ne i ka dhonë, na nuk duhet me u bon shkaktar që me të mirët e Zotit Xheleshanuhu me qu vetën në humbje, me të mirët Allahu të zëvëgjel me u bon mendje madhë. Nëse Allahu të zëvëgjel të ka dhonë mirësi, atëherë mirësin përdore për me fitu knacin e Zotit, e jo për me kundështu Zotin, sepse Allahu është ai që ta e pasurinë edhe Allahu është ai që ta merë. Pasuria është e tëra e Zotit, nuk është e jami asë jotja, neve vetëm në elenë Zotin në dispozicion apo ndorë, ndryshe për ndryshe pasuria është Allahu të zëvëgjel, nuk është e jona. Andaj, në momentin që Zotit tjep, sa ma shumë që tjep, ti ma shumë adhuroj Allahun. Do më thonë që kur ta merë Zoti, ta shtë më smadhuru Allahun, po do më thonë që ajo e mirë, ajo pasuri, ka mundësi me qenë sebeb, ty me qënë gjenet e ka mundësi me qënë gjenet, ma u dhubila. Gjithashtu e mira, që ta jep Allahu le tjetë, edhe ti këthejat Zotit me të mirë, mëse këthe Zotit me të keqë. Edhe mos u mashtron ma tonë se Allahu nuk po të dënën, sot nuk po të dënën nesër, ti po e kundështon aja, kopën po të ashton ma shumë, sepse Allahu Xheleshanuhu i vend sprov njerëzit me këshiku, apo me i dhonë argument njerëjut se kush e meriton hajrin e kush e meriton sherrin. Prandaj të kemi kujdes mos bëhemi si njerëzit e tillë, lut Allahun azza që ta udhëzojë edhe këtë person dhe ta kthejnë rrugën e Allahut, ta kuptojë si duhet vërtetën, t'i jap Zoti pra pasunin mirë, po të mos e kesh përdorur përkundrazi, ta përdor ka hajri dhe ka mira. Gjithsesi ajo që kërkohet për neve është që të jemi të kujdes që mos sinë nxjmë njerëzit dhe ta falenderojmë Zotin me fjalë, me vepra dhe me zemër për të mirat të cilat na i ka dhënë. Lutem Allahun që të falë mua, t'ju falë edhe juve dhe kjo video, apo ky incizim, t'ju gjej shëndoshë mirë edhe rahat juve dhe familjet e juja. Allahu na fal dhe na udhëzoft, na takoft në këtë botë, në veçmëri dhe në botën tjetër, në hijen e arshit të Allahut azza wa jall. Ju lënë mëshirën e Zotit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.